Pactrit. Pactrit. Pactrit, o shoko vlla, të lutem pactrit në këtë natë kur shpirti buen. Kur të dhem, vez diç të dhem, e sy një gjum nuk ka. Uren nuk din quren, don e zdin se që don. Pak drit o bur, o hero, nga do që të jesh, bur që shkatron dhe që ndërton sërish. Pak drit vetëm të luta më shirë të kesh, se do të shmëndem në këtë natë pa qumë dhe pa pish. O, ta kisha pishën të madhe dhe të ndezun, me plakën e pishës në qjellin e kësaj nate ta shkrysh e kushtrimin. E u buri tretun, do ta shif shavallen tande në majtë një shpate, por pish nuk kam. Dhe vetëm janë burat, shokët. Dergjëm nërsin, pa qumë dhe pa drit. Askush s'më ndigjon, qirem kotë në kotë. Eshtë more eshtë, por që ndro shpirt. Gjeli këndon dhe thotë se ashtë afër drita. Gjeli, rena sren, cila ashtë fjala jote. Kur ti këndon, thonë se ashtë afër drita. Por unë s'besoj sonte në fjalet e kësaj bote. Iqë mu një qafe mendime. Oja stëk, ty të rokit të përqafoj si shpëtimin, më falë atë që duhe, gjumin dhe handrimin, e dy buzve që përshprisin ngushëllimin. Vjeshta në parakalim. Vjesht në natyrë dhe vjesht ndër fytyrat tona. Afshon ere mekun, lëngon i zymë të dielli. Lëngon shpirti smun ndër krahnore tona. Dridhet jetë vyshkun ndër gembat një plepi. Ngjyrët e verdha lozi në valen e fundme. Dëshire madhe gjetheve që një nga një vdesin. Gëzimet, andje tona, dëshirat e fundme, në përbalta të vjeshtës një nga një poshkelin. Një lis pasqyrohet në lotin e qelit, tundet dhe përqaket në pasion të viganit. Jetë, jetë unë due, e frym merë prej thelit, si stuhi shkynajrin, por në fund janis vajt. Dhe matë vaj bashkohet horizontin bytun, në mjegull përpise, pemët, degët e lagun, me vajim shtjeli në lutje, por kot e din të fikun, se nesër do vdesin. Val, a ka shpëtim do kund? Malëngjet syni, malëngjet zemra, norën e vorezës kur heshtin damarët, e vori inaltohet në qjella ma tepra, me klithëm të shprimi që në dhimb të madhe svaret. Vjesht në natyrë, dhe vjesht ndër fytyrat tona. Rënkoni dëshirat fëmijët e jetës së varfur. Rënkoni në zi e qanin mbi kufoma që stolisin vjeshtën në përgembat tham. Ekstaza pranverore. Dhe pranvera erdi. Në përftyra tona rëshqiti një gzim. Dhe ndërzemra tona ngrej një fole. E një jetë e bukur. E një jetë e re. Me dëshirat shumë të apobusqesh në lëzim. Dhe dalëndyshja erdi. Si shpirtin ekstaz në hodhin e shejt shtri. Me qjellën roket, me djelin puthet. Dridhen krahët në hare, mandej poshtë vërsulet, të dhuruen në cicrim për shëndetje 1000. Triumfon bylbyli, kanë këtar plot magji në gëmbë trandafiles, në një tempo të marë për gdheljet po shpre, e kanga kumbuese, kange ti pa fre, ashtë si kangor fej ndër telat e lyrës. Dhe besa shkëlqen, në një pik të argjend pasqyrohet jeta, të reqëse si andra dhe si vizatimi, ndëror të hyzimit kur shpërthe nagimi, e rezet e arta rëshqasin ndër fleta. Dhe pranvera erdi, në përftyra tona rëshqiti një gzim,
dhe ndër zemra tona ngrej një fole, e një jetë e bukur, e një jetë e re, me dëshirat shumë të abo busqesht në lulëzim. Rimi, thueja kangës ma të bukur që di, thueja kangës sa të që të vlon gji, nxirë gëzimin tanë të shpërtej me brull, mos e preno kangën, letë marri ullë. Thueja kangës rini, thueja kangës sa të gëzim plote, qeshu rini, qeshu, bota ashte jote.